Aeroporti ndërkombëtar i Pekinit është tronditur nga një shpërthim sot duke sjellë evakuimin e terminalit 3 dhe alarmimin e strukturave të sigurisë, ndërkohë që lajmi u përhap me shpejtësi të madhe në internet dhe nga agjencitë ndërkombëtare të lajmeve. Shpërthimi ndodhi në hollin e mbërritjeve të terminalit numër 3 dhe pas momenteve të para të panikut u sqarua se autori i shpërthimit kishte qenë një 34 vjeçar me karrige me rrota, i cili pasi kishte ngritur duart lart dhe kishte bërtitur diçka, kishte shkrepur detonatorin që mbante në dorë. Shpërthimi nuk ka qenë shumë i fuqishëm dhe vetë autori ka mbetur i plagosur, ndërkohë që nuk janë shënuar dëmet e tjera, por një rrethymi mbuloi hollin dhe kjo bashkë me zhurmën e shpërthimit i ka bërë të gjithë të mendojnë fillimisht se po bëhej fjalë për ndonjë sulm terrorist. Autori tha se e kreu aktin e shpërthimit në shenjë proteste ndaj një rrahjeje brutale që i kishte bërë policia dhe që i kishte shkaktuar paralizë. 34 vjeçari shpërtheu një çantë që e mbante në preher të mbushur me barut fishek zjarrësh. Policia e Pekinit njoftoi se pas sqarimit të detajeve të incidentit, puna në aeroport ju rikthye normalitetit.